Pjesë këtij organizimi ishin zyrtarë të institucioneve shëndetësore në Prizren, ata të shoqërisë civile dhe antarët të shoqatës Renesansa. Kryetarja e shoqatës, Violeta Pirana, tha se ndër qëllimet kryesore të kësaj tryeze është propozimi për krijimin e lehtësirave për trajtim të sëmureve nga kanceri i xhirit në institucione shëndetësore, duke përmendur hapjen e repartit onkologjik në spitalin e Prizrenit apo angazhimin e një onkologu në këtë institucion shëndetësor në radhë të parë për shkak të numrit të madh të atakuarve nga kjo sëmundje. Prishtina mund të themi se nuk është larg, por për një pacient që të shkoj në një terapi çdo 3 javshë ose çdo 2 javshë, çështë ka, ose çdo ditë, është një rrugë shumë e mundimshme. Prandaj dëshiroj juve si ekspert të kësaj lamie të jepni edhe ju mendimin dhe të dalim me një përfundim se si ta zgjedhim këtë problem edhe si të bëjmë që është mas mirti për që këta pacienta të gjithë të përfshien në një lehtësim të marjes e terapive edhe ta kemi një onkolog në Prizren. Sepse për çdo vizit të onkologu duhet të shkoj ose pacienti privatisht ose duhet të shkoj në Prishtin. Ne edhim se këta pacienta janë shumë të shpenzuar materialisht, edhe pagesat e tyre domosdoshme që duhet të bahen për kontrola është mjaft e mundimshme rand për buxhetin familjar. Përgjegjësi i sektorit shëndetësor në komunën e Prizrenit në Gjiberisha tha se përkundër pajisjes me disa aparate bashkohore për diagnostikimin e sëmundjes së kancerit në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, ëndër shqetësues numri në rritje i të atakuarve nga kjo sëmundje, duke dhënë shifra për mbi 150 persona të prekur në vit në Prizren. Për shembull, në vitin 2015 kemi pas, 2014 kemi pas në këtë Kosovë 760 raste, në 2015 808 raste. Pastaj në 2064, po ashtu në 2017, rrëth 1500 rrëth, kështu më rrëth. Do të thotë, kjo është në gjendja e cila plasë të tërsi për në Kosovë, sepse në Prizren ne kemi, si pas statistika, kemi rrëth 150 rrëth, dhe më thënë që identifikohen në brenda vitit në këtë patologi. Por, gjendja është e rëndë për gjithësi, pse kemi këtë gjendje, në pikërisht jemi këtu, për të diskutuar kemi edhe ekspertë tjerë të fushave tjera. Ndërkaq mjekja radiologe shpresa Lukaj Goçaj tha se rritja numrit të atakuarve nga kjo sëmundje është alarmante, duke shtuar se duhet të gjenden mekanizmat të duhur në radhë të parë institucional për trajtim adekuat të sëmurëve, që është një sfidë realisht shqetësuese, tha ajo. Erdhëm deri te diagnoza. E qum në histopatologji na erdhë pozitive. Çka matutje? Ku matutje? Këtu është sfida dhe problematika më e madhe. Edhe për kundër asaj që në kuadrë të QKU-s funksionon me sukses klinika e kirurgjisë torakale, është normal që ka shumë raste dhe ndoshta edhe nuk mund të gjithave të qëndroj për balë. Mandej, përveç mamografis dhe ultrazërit si metoda bazike për diagnostikim, janë edhe metoda tjera diagnostike imazherike të cilat nuk i takojnë nivelit primar, i takojnë nivelit sekundar dhe terciar. Është rezonanca magnetike për të cilën kemi një mangësi edhe kemi një minus ashtu shumë të madhë. Dhe më thonë, i tër vendi, një qendër klinike universitare është e furnizume vetëm me një rezonancë magnetike. Ajo, do në thotë, duhet ju dalë për balë të gjitha rasteve. Në këtë tryezë kanë folur dhe kryeshefi i QKMF-s, Mehmet Ali Gashi, drejtoresha e qendrës së Institutit të Shëndetit Publik në Prizren, Nurisha e Hulaj, punëtor shëndetësor dhe pjesëmarrës tjerë, ku janë kërkuar angazhime të përbashkëta në krijimin e fuqizimit të kapaciteteve në për institucione shëndetësore për diagnostikimin dhe trajtimin adekuat të sëmundjes së kancerit të xhirit.